si vuoi spegnere Paris. Sepse vlora dhe gojarët janë dashuri dhe respekt për mua. Janë njerëzit që i dua dhe kanë dashur dhe jam munduar që në gjithë vitet e mia si gazetar sportiv, kur i fjalë të punës time të kenë vlorën dhe historinë e saj. Sot jam në një fushë tjetër, jo si gazetar sportiv, por si kryetar i Këshillit të Paqes për Tiranën, duke respektuar Këshillin e Paqes Vlorë, Himar dhe Selenicë, që sot do kemë dhe asamblet e tyre, por dhe një takim shumë interesant që e ka frimzuar kryetarën tonë të mirë, një grua shumë dijitoze, që Shqipëria dhe Federata mburët me të, si Eva Qipi, të realizoj të takim sot për të nderuar dhe dy nga personalitetet e këti qyteti. Njëri i zgjedhur me votën tuaj dhe që po punon jo thjesht si djali në këtë rrugës, por si njëri nga vlonjatët më të mirë. Erman Dreta. Për të bërë një dorë në bukur. Dhe tjerë të është një figurë karizmatike e futbolit shqiptar dhe jo vetëm, një print, model, një gjysht, një nip, një mjeshtër i madh i sportit, neni i këtij qyteti, por dhe njëri nga hyrjet e futbolit shqiptar, njeriu për cilin jam i lumtur që i ka bërë një dokumentar së gjalli dhe do të vazhdoj ta kthej figurën e tij i madhe dhe i pandekshme me gjitha gjitha. Gratë është, profesor i nderuar dhe autor i tjetër. Ne këtë takim e bëjmë sot në këtë universitet, në këtë sallë të bukur që në fakt nuk është herë e parë që vi, por e disa herë. Falë edhe bujarisë së këtij stafit mrekullueshëm, për t'i hapur dyert e universitetit për të gjithë, dhe sot për t'i hapur dhe për paqen. Dhe unë dua një mirënjohje dhe dua përfitje për rektorin Roland Zisi. Falënderit Zoti Zisi, juve dhe gjithë stafit tuaj. Kënaqësi që sot kemi dhe kryetarin e Këshillit Bashkiak të Vlorës që unë e njoha në momentin kur u nderua brezi viteve 80-90, yjet e futbollit vlonjat, zonja Merkuri. Dhe së bashku me ne nga Tirana, me mua dhe me zotin Gani Roshi, që ishte një mirënjohje gjithmonë të posaçme sekretarit përgjithshëm, kemi edhe një zonjë tjetër, një personalitet të federatës sonë, por edhe të inteligjencës në Shqipëri, një pedagoge, një nën, një grua vërtet edhe kjo shumë dinjitoze, Sajmira Pino, presidente e asamblesë, kryetare asamblesë të Paqes, e akademisë të Paqes. Mirë, do të kemi sot një takim shumë interesant, ku do t'i ketë të gjitha. Do të ketë edhe performancën, sepse do të kemi artistë që të ngjiten këtu në skenë, do të kemi fjalët përshëndetëse, edhe të kryetarës, por dhe të tjerëve që do ngjiten në skenë, dhe do të kemi laurimet, pra thash emrimet për këto dy personalitete që nga sot nuk do t'jenë më vetëm kryetar i bashkisë apo mjeshtër i madh dhe nderi i sportit shqiptar, por nga sot e tutje do t'jenë ambasador për paqen. Në fund do të kemi zgjedhje, sepse sot nga kjo sallë do të dalin emrat e ri të këshillave të paqes në Vlorë, në Himar dhe në Selenicë që do të jenë lokomotiva e lëvizjes paqësore për gjithë të rajon të bukur që do të pushtohet sërish nga mijëra e qindra mijëra turistë nga gjithë bota. Ndaj komplimente. Le të ndjekim një performancë si fillim, një performancë artistike. Do tjetë pikrisht Shona Levis, që do të vi këtu për të bërë një interpretim të shkurtër, dhe le të jetë kartolinë e bukurorimi dhe mirëseardhje pikrisht ky numër artistik për gjithë që jeni sot këtu dhe Gjerastin që shpreh një mirënjohje që ne keni zbukuruar ka shumë sallën e Universitetit të Vlorës, Ismail Qemali. Pa zotë i kryetar i bashkisë, i nderuar zotë i rektor, e nderuar zonja Pino, kryetar të misionit akademik Vertan Vukus, i nderuar zoti kryetar sekretari për qështë shumë federatës, i nderuar zoti Dëprim, kryetar i Këshillit Paqes Tiranë, të nderuar ambasador dhe qytetarët e mi të Vlorës, Himarës edhe Selenicës. Në emër të kryesisë Federatës së Paqes Universale për Shqipërinë, ju përshëndes. Modele pozitive që frymëzojmë është moto e këtij aktiviteti të organizuar nga UPF, Këshilli i Paqes Vlorë, Himar, Selenicë
me suportin e institucionale të edukimit, si që është Universiteti Florës dhe Shkolla e Lirë, si aktor protagonist në sensibilizimin dhe stabilizimin e vlerave universale në shoqërinë tonë. Federata e Paqes Universale dhe rrjet i saj ambasadorëve për paqe shërbejnë si modele shembullore që frymëzojnë. Individ dhe komunitete jo vetëm këtu, por në mbar botën, e themeluar në vitin 2005, UPF është një organizat globale dedikuar për promovimin e paqes, dialogut ndërfetar dhe zhvillimin e qëndrueshëm. Rreth 6.000 ambasador për paqe, nga 150.000 në gjithë botën, operojnë këtu në komunitetin shqiptar, në Shqipëri, Ballkan, Europë, duke punuar e luftuar në emër të paqes dhe familjes. Ata vinë me përjavje, profile, bindje, pozicione të ndryshme, por i bashkon fakti sepse janë figura njerëzore të cilat njën për angazhimin e tyre në ndërtimin e paqes, forcimin e familjes, tolerancën, pajtimin dhe shërbimin ndaj kombit dhe njerëzimit. Së bashku UPF dhe ambasadorët për paqe, mishrojnë parimin e bashkëpunimit, mirëkuptimit dhe unitetit, duke ofruar shpresë, frymëzim, në një botë të karakterizuar shpesh edhe nga përçarje edhe konflikte. Dëshiroj të them se në plan global, UPF operon mbi 190 vende të botës, duke angazhuar me qeverit, organizatat e shoqërisë civile, komunitetet bazë për të nxitur dialogun dhe bashkëpunimin. UPF në Shqipëri është një organizëm i stabilizuar, e cila në përmjet konferencave, forumeve, iniciativat e saj kontare dhe ndërkontare për paqen, ka ofruar dhe vazhdon me një platformë për individ, kulturë, fe dhe teologji të ndryshme që bashkojnë në ndjekje të qëllimeve të përbashkëta. Ambasadorët për paqe luajnë një rol vendimtar në këtë rrjetë global, duke shërbyer si katalizator në ndryshim dhe avokat për paqen në nivel lokal, kombëtar dhe ndërkombëtar. Një nga parimet themelore të UPF është promovimi i dialogut dhe bashkëpunimit ndërfetar si komponent thelbësor të ndërtimit të paqes. Ambasadorët tanë përfaqësojnë tradita të ndryshme fetare, punojnë së bashku për të kapërcyer ndarjet, për të nxitur mirëkuptimin dhe për të kultivuar respekt për diversitetin fetar. Duke nxitur marrëdhënie besimi dhe solidariteti për këto linjave fetare, ne demonstrojmë fuqinë transformuese të dialogut në zgjidhjen e konflikteve dhe ndërtimin e një paqeje të qëndrueshme. Do të doja të përgëzoja dhe të falenderoja Këshillin e Paqes Vlorë me në krye zonja Marieta Bukuri, po kështu Këshillin e Paqes Limar dhe Selenicë për përkushtimin dhe punën e mirë në emër të parimeve të federatës. Ambasadorët tanë në përmjet shërbimit të tyre vetëmohues dhe angazhimit, frëmëzojnë individ dhe kryesisht të rinë që të përfaqësojnë dhe të përqafojnë dëmshurin, djeshmërin dhe solidaritetin si parime udhëzuese në jetën e tyre, duke demonstruar vlerat e djeshmëris dhe të altruizmit që janë thelbësore për krijimin e një bote më të drejtë dhe më të barabartë. UPF vendos një tekst të madh në fuqizimin e të rinjve dhe zhvillimin e leadershipit, duke njohur rolin jetësor që luajnë të rinjtë në formimin e të ardhmes për komunitetin. Aktivitetet tona kanë përfshirë dhe mbështetur të rinj si lider të rinj, duke ofruar atyre mundësi për rritje personale, ndërtim të aftësive drejtuese dhe angazhim qytetar, duke ushqyer gjeneratën e ardhshme të paqebërësve dhe agjente të ndryshimit të UPF dhe ambasadorët e saj për paqe, kanë siguruar që trashëgimia ndërtimit të paqes të vazhdojë dhe të frymëzojë dhe të lulëzojë në vazhdim. Në zemër të misionit të UPF është angazhimi për promovimin e vlerave universale si paqja, drejtësia dhe pajtimi. Ambasadorët tanë për paqe po shërbejnë si shembuj të gjallë të këtyre vlerave duke demonstruar përmes fjalëve dhe veprimeve të tyre, ndikimin transformues që mund të kenë individët kur të udhëhiqen nga parimet e integritetit dhe mshurisë, respektit për dinjitetin njerëzor. Në një botë të karakterizuar shpesh nga konflikte dhe ndarje, UPF dhe ambasadorët e saj ofrojnë një vizion shpresë dhe mundësie, duke frymëzuar të tjerët që të punojnë së bashku për të mirën më të madhe të njerëzimit.
para partitës në vëshpallja zyrtare e përcaktimit të Florës si qyteti evropian i sporteve për të vit, e cila ka dhe implikime të rëndësishme për te gjarave të fjeshta sportive. Ajo afron një mundësi për të eksploruar lidhje të thella me sportin dhe ndosje së paqes dhe dinamikës së familjes. Flora e ka tradit sportin dhe në Breza ka produar sportistë që kanë bërë histori. Plot ngjarje sportive kanë bashkuar komunitetin, kanë kontribuar në thyrjen e stereotipeve, reduktimin e paragjykimeve dhe promovimin e ndjenjes humanizmit të përbashkët, duke kontribuar kështu në vendosjen e paqes dhe harmonisë brenda qytetit. Në Florë, festimi i sportit si pjesë e strukturës kulturore dhe sociale të qytetit inkurajon familjet që të kenë prioritet aktivitetin fizik dhe kohën e lirë të kaluar së bashku. Duke promovuar në mënyrë jetese të shëndetshme dhe aktive brenda familjeve, sportet kontribuojnë në mirëqenien dhe kohezionin e përgjithshëm të komunitetit, duke hedhur themelet për një shoqëri më harmonike dhe më elastike. Kështu dhe Këshilli i Paqes Florë do të ketë në fokus të aktivitetet e të veta pikërisht këto parime, që së bashku të synojnë dhe të mbështesin këtë iniciativë të bukur. Flora jonë, jo vetëm qyteti evropian i sportit, por edhe qyteti global i paqes. Zgjidhja që është bërë këtë vit, sepse Flora me gjithë të histori, me të djeshme dhe me të sot me nësaj, tashmë është edhe qyteti evropian i sportit, që është vërtet një gjë e jashtë zakonshme, shumë e bukur dhe jam i bindur që Flora do t'ju sfidoj këtë përsëri me rezultate të tjera të larta në sport. Ndaj me që kemi edhe figura sportive këtu, në Gjerasin t'i shpre, mirë njohen Krishnik Çipi, që është kapiteni më i gjatë të flamurtari i Florës. Pa nëso me gjithë të kuptohet, sot që do të kemi edhe në skenë, por dhe gazetarëve sportivë që i kemi këtu të ftuar deri sot, Mojsida Lipi, mjeshtër i madhë dhe Ilija Mustaqi. Tashmë pas fjallës e kryetarës, unë kam knaqësin të jap fjallën një tjetre mike që vjen nga Tirana. Ajo profesor Komisionit Akademike të Paqes është kryetare, profesore Samira Piro. Nderuar kryetar i Bashkisë Vlorë, nderuar zoti rektor, nderuar zonje apo zonjush kryetare e Këshillit Bashkiak, nderuar zoti mjeshtër i madh i sportit, me gjitha gjiu, nderuar zotrinj, është ndjenjë vërtet dhe emocionuar dhe e privilegjuar pa dyshim, unë në Federatën tonë të Paqes që funksionon si sahat, ndaj të dyrat dhe mua më caktuan dhe të ora për të ardhur në Vlorë. Shoqet më thonë edhe shoqet që pse zgjedh Vlorën ti gjithmonë në fakt kuptimi, sikur të vjen përpara. Në fakt të vish në Vlorë, ti rikthesh Vlorës, edhe nëse të primi ka marrë gati 5 herë gjatë këtij viti në kohë, kronologjik dhe temi, sepse Vlora ka jo vetëm pejsazhin natyror, Vlora sot ka dhe një pejsazh të mrekullueshëm urban, pra atë që ndryshimet e mëdha që janë bërë në njësinë e kohës, në vitet e fundit në Vlorë. Vlora ka universitet, Vlora ka bashki që punon, Vlora ka njerëz të mrekullueshëm që të presin gjithmonë mirë, njerëz të besës, njerëz të fjalës, njerëz të vallës, të këmbës, të sportit. Pra është vërtet kënaqësi të vish në Vlorë. Por ne, si federat, jemi këtu në Vlorë, sot jemi për një aktivitet sa ceremonial, për dhëmjen pra në shtojmë gjithë moralë për ambasador për paqe, por bëjmë edhe aktivitetet të tjera, bëjmë seminare, në shumë qytete të vëndit, të kemi këshilla lokale në 61 bashki, por mund të them që këshilli lokali Paqes Vlorë është nga më aktivët, ndoshta sepse në këtë katërvjeçar ne kishim dhe kryetarin, si që përmëm, doktoren e shkencave, profesoreshën, zonjën e nderuar Eva Çipi, e cila ka drejtuar dhe do drejtoj dhe për një kohë të shkurtër, sepse ne i respektojmë statute tona, të qitë federatë, pra shkryetare e qitë federatës. Dhe para 2-3 muajsh ne bëjmë një seminar të mërdojtë, për qështje dhe eksistenciale dhe filozofike dhe merim pjesë përfajsues
të këshila vetore lokale, nga Troboja, Hidra, Hasi, Fuka, Shkodra, Dursi, Tirana, Bojko, deri në Gjirokastër, Vlora, deri në Gjirokastër. Dhe sigurisht që ne bëjmë dhe debate, bëjmë dhe diskutime, japim dhe mendime, dhe asim të detyrom që ti të thuash atë që ne dorën e tjetër. Federata është vërtet një mishëri i bashkimit të njerëzve pa dallim bindjeje politike, pa dallim që është e rëndësishme për ne, sigurisht që bindjet nuk ka pse të njëjtë të sojmë, pra ne është dhe pluralizmi, por nuk ka pse të jemi armiq me njëri tjetër. Pa dallim gjinor, pra pa dallime etnie, pa dallime lokali, vendi, vendprindje, rast, profesioni, ne na interesojnë që njerëzit jenë vërtet përfaqësues të atyre vlerave më të mira që kemi ne si shqiptarë. Pra që ne i afrohemi kësaj federate të madhe, universale, i afrohemi me vlera tona. Dhe në këtë seminar, sidomos në atë mazitën festive që mbyll programet të temi të ndërgjegjësimit edhe për të rinj, ne u bashkuam në valle, në këmbë, njëri nga Shkodra, kriti nga Gjirokastra, recitime në dialektet të ndryshme, dhe ishte vërtet një kënaqësie e jashtëzakonshme. Është tamam thelbi që ka federata jo. Federata është universale dhe shtrihet në 100 më shumë, në 162 shtete me sa di unë deri sot. Ka një kontribut të jashtëzakonshëm jo vetëm për ndërgjegjësimin, për dy themelet e saj, për paqen dhe për vlerat e familjes, por ka një kontribut edhe në ndikim material. Pra, kjo federat me qëndër edhe në Amerikë, edhe në Seul, ndimon në mënyrë veçantë vendet e varfra, si në Azi dhe në Afrikë. Pra, sepse ka në tejtë një lloj solidariteti që ne e përkthejmë në veprimtarinë tonë përditshme, të përditshme në atë shpirtin vullnetar. Është thjesht vullnetare, është një nga organizatat e tema frikë më të mëdha, jo fitim kruse, jo fitim kruse, që funksionon si sahat, që ka shtyrirje pra të madhe, që dhe në Shqipëri afron pi 5.000 dhe më shumë, numëron sot ambasador për paqen, si që është ka 61, sekretari kërgjishën Zoti Roshi dhe të detajoj në tej informacionin për federatën, por që e rëndësish me është të dim këtë, pra që ne nga kërkohet tjeshtë të kemi një lojë shpirti vullnetarizmi për të bërë atë që nga do zemë, rasi nuk të detyronë. Qështë do ditë të mendosh për pache, edhe jemi një situatë vërtet të kërcenuar, do temi, sot, pache është të kërcenuar, nëse të gjohën dhe ndjekim një për një lajme, të matra lufte, që mon ka pasu, po ta një janë matër nesh, edhe ne përbagin atë parimi që gjithse kusht jafi një kontribut për pachen, sepse në pache, kur ke pache nuk e humbës, kurse në luftë nuk kam të fituar, djetë se qëfar është lufta. Pra, ne i shërbim kësa që, i kontribojmë kësa, i kontribojmë dhe me modele tona familjare, me vlera tona. Pra ndaj, unë jam shumë e gëzuar vërtet edhe knaqur që marrë pjesë një ceremoni të tillë ku ka dhe të ri, dhe që ne do të pranojmë dy nga figurat më të nderuar dhe tosha, një figur me një histori të madhe në Rabati dhe një figur të sapo sjedhur, por me një më shumë të mirë edhe familjarë. Faleminderit. Sërish që ne do të vim sërish në Vlorë, sepse në dijenin time, në bashkëpunim me Federatën e Paqes, kemi vendosur të emërojmë disa ambasadorët e tjerë, përfitoj nga rastin sepse ne para pak kohësh kemi bërë doktor Petraqë Mëstashe, pikrisht e kambienti Laberia Mosgabo, i Palavi Kulturës, që ishe i nivel shumë i lartë, por ne do temi sërish, sepse unë shonë këtë salë drejtojnë e teatrit Petro Marko në Vlorë, Zotin Sokol Toto për shumë, që dua ta falenderoj edhe për bashkëpunimin që ka patur me ne, me gazetarët, por shonë dhe tranejën e flamurtare që ka ma përdore sot fatër të kësaj skuadë, Zotin e Qenime Mushi, që dua dhe për të një duartë të kjidje, apo Samira Gjiu, të ashtëgëntari të marit me Gjida Gjiu, dhe janë shumë njerës që ne kemi vendosur ti emërojmë ambasadorë në këtë qytet, që ka shumë fakt, dhe në Vlorë është vështirë ta që autobuzin të mbash këshu, që autobuzin duhet këshu, që ka shumë figura. Mirë, kam knajsin tani një performans artistike të ftoj një nga artistët e shkollës Elita, pra institucioni, shumë i rëndësishëm që është Arsimor në Vlorë,
Dhe me njerë pas taj do të kemi sekretarin e përgjithshëm, Zoti Gani, që do të bëjë një prezantim zyrtarisht për këtë federat dhe do të kalem të vlerësimi i kryetarit bashkisë që do të jetë një moment shumë i rëndësishëm, me që ai ka dhe një impenim tjetër, me që jemi në muajin e Ramazanit dhe do të jetë diku pas orës 6 dhe me këtë rast unë uroj gjithë besimtarët musliman, ata që agjerojnë, Zoti ju pranoft dhe muaj sa më të mbarë dhe të lehtë Ramazanit. Unë e them me shumë krenari që duke qenë mes këtyre figurave ambasadorëve paqe që kam 18 vite që punoj me ta, ndihem sikur jam nga njerëzit më të pastër në Shqipëri. I nderuar Zoti Kryetar i Bashkisë, Zoti Rektor i Universitetit, Zoti Kryetare, Zoti Agjiu që të njëjë gjithë Shqipëria, të nduar ambasador për paqe,
Këtu kam e parë një kam kryetaren time të madhe, zën Eva Çipi. Ne në Shqipëri, do të thënë unë në Shqipëri kam 61 kryetar. Do të thënë unë jam sekretar për gjithë kryetarët. Ndaj ndihemi pasur. Dhe kryetari i Tiranës është nga ato që ka qenë më aktivët edhe na ka lodhur më shumë. Por e them vërtet me shumë sinqeritet që familja e ambasadorëve të Përpaqe është një pasuri kombëtare, por edhe botërore. Dhe unë do doja që të prezentoja diçka në lidhje me Federatën e Paqes Universale, qëllimet që ajo ka. Besoj ju keni dëgjuar për shumë organizata jo qeveritare, jo fitimprurëse. Federatë e Paqes është një ndër to, por ndër të tjera është një lëvizje botërore për promovimin e vlerave të familjes, të qeverisjes së mirë dhe edukimin me vlera universale. Gjithashtu, Federata e Paqes Universale është një platformë për të bërë njerëzit së bashku. Dhe edhe ky takim sot, edhe ky tubim ose kuvend, është një vend ku janë bërë së bashku njerëz me cilësi dhe kapacitete të jashtëzakonshme, por që nëse secili nga ne mund të përfitojë nga njëri tjetri. Askush nuk i ka të gjitha mirësitë dhe cilësitë, ndaj ne kemi nevojë për njëri tjetrin, dhe Federata e Paqes Universale përpiqet të krijojë një platformë të tillë për të bërë njerëzit së bashku. Është themeluar në vitin 2005 në New York, një tubim ndërkombëtar me prezencën mjaft kryetare të shteteve. Në Shqipëri është themeluar në 30 tetor të vitit 2005. Themeluesit në atë kohë janë pritur nga presidenti dhe kryeministri i vendit në atë kohë, dhe themelimi i Federatës së Paqes është bërë në Pallatin e Kongreseve. Që rallëherë ndodhë që një organizatë të themelohet me 3.000 veta. Pastaj, Federata e Paqes Universale tashmë ka status të përgjithshëm në Këshillin Social dhe Ekonomik të Kombeve të Bashkuara dhe është një ndër 150 organizatat elitare në OKB nga 6.000 OJF që aderojnë në organizatën e Kombeve të Bashkuara. Është një aleancë globale e udhëheqësve dhe organizatave që i dedikohen paqes dhe që e orientojnë punën e tyre përmes rrjetit të ambasadorëve për paqe bazuar tek tre parimet të mëdha: ndërvarësisë, do të thotë që ne gjithë jemi të ndërlidhur me njëri tjetrin, ndikojmë tek njëri tjetri me atë që bëjmë dhe atë që mendojmë; prosperiteti reciprok, do të thotë që ne mund të ecim përpara nëse zhvillohemi të gjithë së bashku duke dhënë nga aftësitë tona; dhe patjetër bazuar te disa vlera universale që janë të pranueshme nga të gjithë, pavarësisht kohës dhe hapësirës. Në nivel botëror, Federata e Paqes tashmë është orientuar në 9 drejtime të ndryshme për të bërë së bashku, siç e thashë, të udhëheqës të fushave të ndryshme, nga niveli i udhëheqësve botëror, pra është forumi i Këshillit Lartë i Paqes, që është një forum i presidentëve dhe kryeministrave, tek iniciativa ndërkombëtare e grave dhe zonjave të para, për të vënë në pa rëndësinë dhe rolin që ka gruaja, iniciativa ndërkombëtare e parlamentarëve për paqe, janë ata që përfaqësojnë në fund fundit popullin, por që duhet të parafrohen jo thjesht në nivel kombëtar, por edhe në rrafshin ndërkombëtar. Është iniciativa ndërkombëtare ndërfetare për paqe dhe zhvillim, për të bërë së bashku udhëheqës të feve të ndryshme, të besimeve të ndryshme, për të sjellë urtinë e tyre dhe për t'ja ofruar atë njerëzimit. Është iniciativa ndërkombëtare e medias për paqen, që zoti Metasani dhe të tjerë gazetarë këtu, atyre nuk ju vjen mirë kur shpesh media përdoret për keq, si pushteti i katërt, për nga njëherë ka forcën e pushtetit të parë, kur keq përdoret, dhe përpunohet kaq shumë për të manifestuar dhe për të përquar vlerën e duhura dhe të lajmit të vërtetë. Është iniciativa ndërkombëtare e akademikëve për paqe, që në Shqipëri e drejton profesoresha Sani Rapino, që bën së bashku akademik njerëz të mendjes që përbëjnë në një mënyrë trurin e kombit, por edhe akademikët, edhe profesorët duhet bëhen së bashku për t'i ofruar, pse jo, lizvëndësve dhe të tjerëve, ajo çfarë është më e mira për vendin.
Iniciativa ndërkombëtare për paqe dhe zhvillim ekonomik, që përpiqet që të bëjë së bashku ekspertë të fushës së ekonomisë, si përmarrës të suksesshëm më shumë radhë, e artit dhe kulturës, edhe të rinjve dhe studentëve që kemi këtu në sallë. Në Shqipëri, gjatë këtyre 19 viteve, janë organizuar mbi 800 veprimtari të ndryshme dhe e themi me krenari që gjatë mandatit të zonës Eva Çipi janë organizuar mbi 200 veprimtari në nivel kombëtar lokal, por edhe rajonal. U përmend që janë krijuar këshillat e paqes në 61 bashkitë e vendit dhe ne kemi vërtet njerëz të mrekullueshëm në Shqipëri, ne që vim nga herë nga Tirana duket sikur gjithçka është fokusuar në kryeqytet, por në Tiranë ka shumë dinamik dhe ajo që ne kemi përjetuar gjatë aktiviteteve në 61 bashkitë e vendit, njerëzit më të mirë mendoj që janë në për qytete. Ndoshta mund të mërzitin ato të Tiranës, por Tirana ka dinamik dhe ne kemi vërtet pasuritë e zakonshme në Shqipëri. Në vitin 2013, një nga iniciativat e Federatës së Paqes në Shqipëri dhe Kosovë është krijimi i Këshillit Mbarshqitar të Paqes dhe kemi krijuar tashmë Këshillat e Paqes në gjitha tregat tona këtu në Ballkan, por jo vetëm, kemi krijuar edhe Këshillat e Paqes shqiptare të paqes në diasporë, ne kemi shumë shqiptar pothuajse kudo dhe shqiptarët kanë filluar që të bëhen faktor në të gjitha vendet ku ato janë. Është krijuar Këshilli Shqiptar i Paqes në Londër, në Berlin, në Itali, në Amerikë, gjithashtu nivel kombëtar. Në vitin 2019, një nga gjërat e rëndësishme të Federatës së Paqes Universale që ne konsiderojmë si arritjen që kemi bërë në Shqipëri, në vitin 2019 u organizua në Shqipëri samiti për Evropën Jug-Lindore dhe u zgjodh Shqipëria në nivel evropian dhe organizojmë një samit në patronazhin e kryeministit në atë kohë dhe e përmend këtë për faktin që në vitin 2019, po në Pallatin e Kongreseve, themelusja e Federatës së Paqes, më duket se teknika ka probleme, e shpalli Shqipërinë ose shqiptarët më mirë në Pallatin e Kongreseve si kombi i paqes ose kombi qiellor. Patjetër të gjithë shqiptarët u ngritën në këmbë Pallatit të Kongreseve, shumë faleminderit. Kishin përfaqësues 400 personalitete nga 55 shtete në sallë. Por nuk ishte kjo domethënia që jeni më të mirët, por domethënia ishte që shqiptarët kanë rolin dhe përgjegjësinë kryesore për të përqafuar gjitha vendet e Ballkanit. Domethënë ne kemi gjithë arsyet për të treguar gishtin, sikurse ka fajin më shumë në Ballkan. Por mesazhi nuk ishte ky, mesazhi ishte që ju keni përgjegjësinë për të, edhe potencialin për të krijuar paqen në Ballkan, por edhe në Evropë. Kjo ishte shprehja që pasoi më pas, edhe në Evropë, pra nuk dihej se ajo që ndodhi më pas në Ukrainë e kështu me radhë. Dhe në atë tubim ajo deklaroi që në Shqipëri do të ndërtohet një ambasadë e paqes për Ballkan. Dhe në fakt në vitin 2021 ne kemi inauguruar Ambasadën e Paqes në Tiranë dhe tashmë ajo operon dhe zoti Metasani pothuajse nuk e lë rehat Ambasadën e Paqes që ka një sallë me një kapacitet 250 veta, pothuajse çdo 2 javë organizon aktivitete të fushave të ndryshme. Patjetër që filluam me çështën e sigurisë dhe zhvillimit në rajonin tonë të Ballkanit për shkak të luftrave, por edhe veprimtari të tjera për të promovuar artin, kulturën, median e përgjegjshme e kështu me radhë. Dhe sot është kënaqësi që familjes ambasadore për paqes do i bashkohen dhe dy figura të rëndësishme për Vlorën, që është qytetari numër 1 që përfaqëson gjithë Vlorën, por gjithashtu edhe si qyteti i sportit për këtë vit në nivel evropian, nga figura emblematike e sportit për Vlorën dhe për Shqipërinë, do të thoja unë, zoti Axhiu. Dhe është vërtet kënaqësi që ne jemi këtu. Faleminderit për momentin. Faleminderit zoti Gani për prezantimin. Ti s'ke nevojë se ti je si ai mësuesi në dasë dhe se s'ka nevojë të shkruaj. I di për mend gjërat. Vjen momenti kulminant i kësaj dite, i këtij takimi që natyrisht do të ketë detyra të tjera më pas, por tani është pika
më emocionuese. Unë do të lexoj fillimisht CV-n e shkurtër, sepse në fakt për Zotin Elman dhe Zotin Megjitha Gjuhën sot dhe mundria gjithë natën duke lexuar. Por natyrisht që opinioni do të sa gjëra pak e sakë të vetme, që të mendem kujdes. Do të lexoj një CV të shkurtër të Zotit Elman dhe do ta ftoj këtu pastaj në skenë bashkë me kryetarët tonë për të bërë dhe emimin e parë të kësaj vite. Pasasëm të përpaqe. Elman Drita është një diplomat dhe politikan në Provojë. E ka përfunduar studimet për gjuhën ruaje në Universitetin e Tiranës. Ka kryer studime të avancuara për gjuhën angleze në Toronto të Kanadas në vitin 2003. Në vitet 2004-2005 ka studuar për histori dhe kulturë japoneze dhe është diplomuar nga Ministeri i Jashtëm japoneze. A gjithashtu ka kryer një kurs të veçantë për menaxhimin e ngjarjeve të mëdha nga Shkolla Europiane e Ekonomisë në Londër në vitet 2006-2007. Dreva u bashkua me Ministrinë e Punëve të Jashtme në Tiranë në vitin 2002, duke shërbyer si asistent personal i zëvendës kryeministrit dhe Ministrit Punëve të Jashtme deri në vitin 2003. Në vitin 2011 emërohet drejtori i protokollit shtetëror në Ministrinë e Punëve të Jashtme, ku shërbeu deri në vitin 2013. Nga vitin 2013 deri në 2016 shërbeu si konsul i përgjithshëm i ambasadës së Shqipërisë në Bari të Italisë. Nga 2016 deri në 2023 ai ka shërbyer si ambasador i Republikës së Shqipërisë në Abu Dhabi, Emiratet e Bashkuara Arabe. Vitin e kaluar zgjidhet kryetar i Bashkisë Vlorë. Elman rrit nga një familje intelektuale zhvlonjak, babai i tij ish kryetar bashkisë në ditët më të vështira të Vlorës, Leki Dreva, ndërkaq që është i martuar dhe baba i dy vajzave të bukura. Elman Dreva e presidentë e Bashkisë së Vlorës në Shqipëri. Zyrtarisht ashtu, se pa i fakt në qenë një që ka generuar energji pozitive dhe ato energji e bërë kryetar bashkije, ta gëzosh kryetar sot more, se gjithmonë të kemë nërë. Ta shto e në dita të marrish të tipu që ndoshtë është për i bukë një dhe në të dhe. Ka shumë e një këtë fërë. Ja më përse. Në vide, la dhe jule. Artistja, si e në jule për kryetarit, në shoqërojmë në këtë moment me Vlorë Tokidje, Gloria Bukoroshe. E motivon më shumë, Zotin Elman Dreva, për të dashur më shumë të qytet. Nuk e kam fjallë këtë, thjesht por mos të arrej dhe një emër, se s'kam fjallë. Pa e filloj me Zotin Meta Hasani, falenderoj shumë edhe për prezantimin, edhe pa tjetër edhe për kontributin që jep si kryetari i Këshillit Rajonal të Paqes në shtetin e Tiranës. Dua të falenderoj shumë rektorin e universitetit, i cili ka bërë edhe sallën sot për këtë event. Ju falenderoj Zoti Zisi, zonjën Çipri patjetër, e cila në fakt pati një takim me mua para pak ditësh në bashki. U bëri me dije që kishte një event që do të zhvillohej në Universitetin e Vlorës, por realisht nuk e kuptova që isha dhënë pjesë e kësaj ceremonie, kështu që po vjen pak edhe si surprizë. Po të falenderoj shumë. E pa tjetër zonjën Pino. Ju falenderoj shumë për gjithë kontributin që keni dhënë, nga gjithë karierës tuaj, qoftë në nivelin akademik, po pa tjetër edhe pastaj në kontributin që po jepi, duke përçuar atë energjinë pozitive sa i përket paqes kudo në botë, duke filluar fillimisht pa tjetër nga qyteti ky Shërbeni, por kjo energji pastaj përcillet edhe me angazhimin tuaj në gjitha këto organizma ndërkombëtare që janë të lidhura ndjeshëm me përçimin e paqes kudo në botë. Në fakt, më shumë se kushdo tjetër këtu e meriton Zoti Agjiu këtë titull. Kjo edhe për vetë faktin, për moshën, për kontributin që ka dhënë qoftë në po themi forcimin e asaj emblemës sportit flamurtarit, atë skuadrës flamurtarit, është një figurë e mirë njohur në këtë qytet. Edhe të shkojmë më shumë që të fillojmë në fakt nga dhënia e këtij çmimi apo certifikatë mirënjohje apo çmimi ambasadori i paqes.
nga Zoti Agjiu. Megjithatë, kërkoj unë ndjesë në emër të organizatorëve që fillon me mua më triu. Përgjithësi këto lloj çmime, përgjithësi këto lloj çmime. Në misionet paqëruese ku do në botë, duke filluar nga Irak, Afganistan, e shumë të tjera në Letoni, në Litoni, Letoni, Podonia. Por aty ka qenë për tjetër mision, por prapë ka të bëj, në tërbin e vetë ka të bëj me paqen, dhe pa tjetër pas të kemi qenë një zë shumë i fuqishëm në OKB, në Organizatën e Kohet Bashkuara, ku gjithmonë zëri Shqipëris, edhe pse një vëndi vogël, gjithmonë nuk merrem me shumë seriozitet, por realisht ka shkëpqyer këto vitet e fundit, sidomos këto dy vitet e fundit duke qenë edhe pjesë avantare jo permanente në Këshillin e Sigurimit. Aty realisht ka treguar vlera. Aty, pra, ky lloj kontributi që ne japim për paqen, nuk do të thotë sa të mëdhenj jemi në vetë, brenda vetes, apo sa i madh është një shtet. Është më shumë filozofi. Është filozofi, është qasje, edhe ne këtë kemi bërë më së miri. E këtu kam parasysh luftën në Ukrainë, kur realisht zëri Shqipëris ka qenë një nga zemrat më të fuqishëm në fakt. Në provovimin e paqes në atë vend, edhe duke dënuar fort edhe atë çka realisht ka bërë shteti që kanë pranë, Rusia, me agresionin e treguar që ka hajtur deri në genocid, Shqipëria ka qenë një nga ato vendet determinant për të mbështetur çfarë lloj iniciative apo rezolute në mbështetje të shtetit të Ukrainës, dhe me të drejtën në këtë rast. Gjithashtu, është një moment tjetër shumë i rëndësishëm që do ta kujtoj këtu, është vizita e Papa Francesku që është në 21 shtator 2014, mos gaboj. Jo pa qëllim ta zgjedh Shqipërinë, sepse pak më parë po dëgjoja edhe presidentin e mos ta ngatroj Federatës Paqes, apo sekretarin e përgjithshëm. Jo pa qëllim zgjodhi Shqipërinë Papa Francesku, dhe ishte vizita e tij e parë zyrtare në një shtet evropian, sado që ne nuk kemi pjesë të BE-s, por qëllimi ka qenë shumë i fortë, edhe mesazhi ka qenë shumë i fortë edhe atje. Sepse Shqipëria është ai vend me diversitet, për flas të pjesa e bashkëtesës fetare, edhe ky është edhe një simbolik shumë e fortë si ne përçojmë paqen, jo vetëm brenda nesh, por këtu do të apreciojmë për të kufive tan. Ky është edhe mesazhi që ka dashur ja Papa Francesku, dhe realisht ne jemi shumë krenarë si vend, që ne të kontribuojmë sa do të kemi mundësi, sepse duhet ta fillojmë nga vetja. Po nuk jetëm paqen brenda vetes ton, kurse si nuk mund ta shpërndajmë atë, ai që kemi pranë, apo pastaj në komunitet, edhe kështu me gjë në gjithë territorin ku jetojmë. Unë ndihem shumë i motivuar sot, i privilegjuar, mund të them, shumë i privilegjuar. Ai sa mund të them që duke dhe qike exageruar që mund të marrë një çmim paqe unë, apo një çmim si ambasadori i paqes, kur kam akoma, apo kam ende shumë për të dhënë. Përgjithësi këto çmime jepen kur realisht ke bërë një rrugtim të gjatë, sidomos në këtë fushë, duke edhe në kontribut pa fund, sepse kështu duke si kur në mbarova misionin. Po në fakt, unë vetëm sa e kam filluar misionin tim, edhe do t'jap maksimumin tim, do t'jemi dedikuar që realisht paqja të bizotroj, jo vetëm brenda meje, po të përçohet në gjithë qytetin, dhe qytetin tim dashu që është Vlora. Ka da një falenderoj shumë, një falenderoj shumë, po teme dhe diçka, kjo nuk ka fare lidhje me këtë, po të pjesa e paqes, dhe më bërë shumë për shtybja. Po të shikosh personazhi që është sot që merr këtë titull, që është Zoti Agjiu, nuk e di pse edhe po ta shikosh tutun kam qenë studioj çik njerëzit kështu. Edhe pa folur, duke i parë, për çon paqe gjithkohës. Dhe këtë pasaj ka transmetuar te familja e tij. Ke sa Emilin e kështu me radhë gjithçka që më kusëm një gjithë familjen, pra paqja është transmetuar. E njëjta gjë ndodhet edhe me familjen Çipi. Nuk e di ku është balanca tani. Kush në përgjithësi ne mbulojmë njëri tjetrin. Pra një çift, njëri bën pjesën e egër, njëri bën pjesën e paqt brenda çiftit. Te këto çifte nuk po e kuptoj akoma dhe jam duke studiuar të gjithë, shikoj kush është agresiv brenda familjes ku, sepse qoftë kreshniku është duket shumë i butë, qoftë edhe shumë i butë, kështu që edhe kjo është një vlerë e shtuar, që pas ka dhe familje që janë në një sens, që janë të gjithë të paqt. Kështu që uroj që kjo të qoftë gjithë të gjithë vlerë, faleminderit shumë. Ky titull është një stacion lumturie për sot, dhe një detyrim dhe përgjegjësi për të pasur.
Ne dhe që përmendë e zonjat, përmendë e profesor me gjithin, unë nuk mund të ripa përmendur atë që ka dhe emin e bukur Barra dhe që ka qenë bardhësia e jetës e me gjitha zhjurë. Zonja Barra. Ani ka lehte e kërë Cilia, profesor. Cilia jo dhe ishte 24 fletë. E shtrydhën, në zinë dorën një fletë. Me gjitha zhjurë, në fakt e di përmendë që dhe po e lezër për efekt. Të respektit auditorë. Ka lindu në vlorë dhe vitin 1925. Pasionin për futbolin lindi që herët të në gjitha gjithë. Gjatja nacionale të krapi në dëleftot ishte fusha e parë dhe dashuri e parë e ti me futbol. Tek sa morit e nga nga dalë, me gjithin i duhet e zgjithë. Drasën e zezë, si nëzërës shumë një i matematikës, apo drasën të shkurëshin në shtrinë e taktiket futbol. Kjo ishte zgjedhja e parë. Ai zgjodhi futbollin. Naturisht, spikati me njëherë veterit e qytetit. Ai sa Vasila Qindini do të afronte dhe do të ndikonte në formimin e tij si qytetar dhe futbolist. U bë aq determinant tek flamurtari, aq sa përjetonte rrëfik diktoze në fush me mbrojtësit më të mirë të kohës. Nuk e hap shumë punë. Nuk e torqe. Pas i këtë dhe sukses të maturët e flemotari, shkoj të Partizani duke u laruar me diplomën e Universitetit si futbolist. Edhe pse në pushtet të shtira, më kam bërë dokumentarën e ti, në bajt me një gjë trishtuse. Që të mos njëhej, sëpse byroja e largonte nga fusha, ndronte fanelen gjatë stërvitjes. Dhe nuk do të stërvitje të pista, por të koridori i lovën e qesh. Por, ja të rëzë, si duës dhe të duës, që e në të konjore, që e në tarë, ashtu si më është të kalimi dhe libri, ka thënë dhe i talenti që smidoj tre talenta. Partizani, flamurtari dhe kontarë. E të gjithë, i e kjithë sotë. Vashdoj, së rështisë në i e gjatë e profesorit. Pas një karirë brillante me partizani dhe kontarë, vetëm në ndeshit për ta, sepse nuk lejohet u thonë të radio, i bënd të keqë avionë. A i thilët se ishë të flamurtari zemës. Deni viti 76, ku do të ruan të ndeshin e fundit dhe për fatë keqë dhe bënd të divorcin me futbolë. Më pas, ne kishëm fituar një mësues, një print dhe një qytetar fisnik që dhe të dukon të edhe trajnon dhe brezat dhe tërë futbolistësh këtu në Vlorë. Në tej, Federata Shqiptare e Futbollit e kërkoi për shërbimet e profesor Legjitit, jo thjesht si trajner, por ta shkoi edhe si përgatitës dhe licencues, shefi licencimit të trajnerëve në Shqipëri, duke parë një bashkëpunim të shkëlqyer dhe në UEFA. Tashmë, Legjita Xhiu është simbol i qytetit të Vlorës dhe i futbollit shqiptar. Vlora dhe vlonjatët ndihen me fat të kenë me styre mjeshtrin e merituar sportit, nderin e qarkut të Vlorës, qytetarën e nderin të Vlorës, nderin e Lavrisë, nderin e sportit shqiptar dhe mjeshtrin e madhë që sot do t'jenë ambasador për paqen e gjitha gjithë. E fëtojtë të gjithë në skenë të paqen e kapitenit Krishtin Qipi, ambasador për paqen që do t'ja urojë profesorin e ti, sa e bukur është. Pra, një kapiten i videve do t'ja vdishtë në flamurtari, do t'ja urojë një tjene kapiten të një futbolist të madhë, të videve nuk më para, por që mbetet gjithmonë si sot, në lavdin e ti. Falenderoj për gjithë shka këtë, për familjen tënde të mrekullueshme, për dy djemtë futbollistë që bëre, Saminin dhe Gertin, një dua të vini edhe për ta, për nësët e tyre, për dhimën dhe besat, për pasionin, dhe gjithë familje nga gjithë. Vjetë, Zoti Krishtin Qipi të premjoj Zotin me gjitha gjithë. E shëqërë me dua të vini këtë qasë, e shëqërë me shumë emocionë, shumë bukur. Ja, dy kapitenet, dy yjet, e në futbolin dhe nga në potën në lishme, por që të zatojnë të futbolin sotë. E këzo është profesor, mikrofoni është për ty, mikrofoni është për ty, për emocionet, se si ndi është sot për hertë parë si ambasador i paqës. Një e sot e sfacion një vërqonë për kërshimë në një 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 një
în așa două refaceri. Sigur ești cu trei cocări în apa de mândură în sine. Țină pe ce în apa și cam el. Dragă-n călui, de fie a vătertă, a așa janë episode tjata, se të kuptohet që unë jam një grupë moshe kaluar, që kam kaluar të 8 vjeta, dhe sigurisht putem në atër 53 të kompësisë. Po si dhe që pak, të ndëgjoj grupëve të këtetit, që të përshëndesin, profesor, profesor, profesor. Në përshëndes, por në nëzë, sepse humri për njërë është i manë. Dhe jo vetëm përnda qytetë të tim, por edhe një qytetë të jera të njërë. Janë të shumë të aktivitete të holistike, por edhe aktiviteteve të tjera, si kanë qeni ta shumë ajo që këto shumë ka një kore lorë më shumë, mërtet ka qenë arti lorës të kërës, si cili që një sotestacion një rrë, jo vetëm për mua, për dhe e për të gripur në anë e manë mani, sigurisht e parë të të ndonjë, dhe e pasaj që dhe atër të republikës. Por jasë gjerë në të me sa kërës, s'mien të kohet në një zhjithë në një pozicion shumë si në të një të një të një të një të një të një. Një përgjafni nga unë për qitë një që një salë për profesor me qita zhjo. Në në rosh sa në shumë, përse jesë në një të një të një të një të një të mirë, Lule për ty, ja Lule, ti ndash bashkë me partë në sote, ti zosh me kujdes, se ti ke kaluar me shtesit e jetës, nuk e ke problem për të, bravo. Tu arto mi e për profesore, pa e këtë ka me një performance artistike, i kemi këtu një grup nga e gjithë bota, që ka lau në Vlorë, ka zemë në Vlorë, do kemi një performance dhe minje, do kemi tre përshëndetjet e këshillave të paqes, Vlorë, Himarë dhe Selenicë, me minjerë do të kalëm të eksgjemin që nga sot do të kemi emra dhe i të kryetarëve të këshilleve të bandës në këto qytete. Nda i kam knajtësin të ftoj grupin Generation Peace Academy për të performuar të ujami, ja një dorë dërmidje për djerë dhe vazhja të dhjerë nga qëtë mota. Dhe minjerë pasaj do të kalëm të përshëndetje. Kemi pak muzikë, talenti, i djemë dhe vajzeve të botës, më bukur se të do shkot në Vlorë.
Do kërëna do të të duar. Na i praj shpare në shumit dhe kërë popullëtar, ju më të vazhdojnë vetë personalisht, në kaj që ne të vazhdojnë dhe pak, sëpse kemi zonjën Aldona Durmishi, sekretarë rajonale e Shqipërisë Partisë në Vlorë, që do të sjellë përshëndetjen e saj, pastaj do të kemi një numër artistik nga Elita dhe edhe një herë do të kemi Selenicën që e duam shumë dhe Selenicën. Dhe direkt zgjedhje. Dakor, që të vim pamera. Dhe për cila nga fund jeri. Aldona, fjala për ty. Përshëndetje të gjithëve. Përshëndetje të dashur pjesëmarrës, zonja dhe zotrin, të nderuar ambasador për paqe. Jam unjose që sot jam në mesin tuaj në këtë aktivitet të bukur të Federatës së Paqes, si modele pozitive që frymëzojnë paqe. Unë sot në fakt do ndalem pak më shumë tek veprimtaria e Federatës së Paqes, këtu në qytetin e Florës, për gjatë 4 viteve të fundit, për çdo detaj të çfarë aktiviteti dhe realizimin e sukses të tyre është kujdesur kryetarja e Federatës së Paqes e qytetit të Vlorës, zonja Marjeta Bukuri. Unë shkurtimisht të ndalem për fakt këtë aktivitet kryesore. Me datë 21 shkurt të vitit 2020 në qytetin e Vlorës u zhvillua asambleja qytetare e paqes në qarkun Vlorë. Përveç prezantimeve të ndryshme, pjesë e aktivitetit ishte edhe ndikimi i disa personaliteteve të njohura të qytetit të Vlorës si ambasadore për paqen. Si në një pjesëtimi i anëtarëve të këshillit lokal të paqes, si dhe zgjedhje të reja. Zonja Marjeta Mërkuri, u zgjat kryetari këshillit lokal të paqes Vlorë dhe në kryetare zonja Hapa Murçak dhe zonja Rejku Shëqeri. Veçantia e aktivitetit ishte rastëpjekja e pushtetit nxënësve të talentuar të institucioneve arsimore e rrit. Dëshmia e vërtetë gjendet në familje të vërteta ishte aktiviteti i radhës që u zhvillua në ambientet të Universitetit Ismail Qemali. Ambasador për paqe e miq, dashamirës familjarë për edhe nxënës u bën së bashku për të promovuar vlerat e larta që mbajnë familja. Në knasinë një programe të përgatitur në shumë përkushtim, kuftuarit e pjesëmarrëse shprehen gërësime të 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 lafta. Si pjesë e programit tonë mbi edukimin e karakterit të fëmijëve, zë edhe rritja e ndërgjegjësimit të fëmijëve, mbi rolin ndërgjegjësi që ata kanë për zhvillimin e qytetit dhe nxitja e pjesëmarrjes së tyre aktive. Mbi këtë objektiv, grupi vullnetar pranë Federatës së Familjes mundësoj një bugjës e caktuar për të duruar qytetit disa rejnë pëndën, këto pëndë unë pëllën e hasjeve në gjendër në rrugën në gjërë që arnitit, të lukër që patë mundësi të japin kontributin të omë në qytet.